Bill Pullman, you guys. Mos na mbuloni pamjen. Okej. Hajde. Ju Roma nos nikë. Hajde merrni pozë. Up, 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 up. Shtirë më nejshtë. Të shi foto? Sa t'gjithi ka t'jarë foto? Foto t'je, bravo! Një, dy, tre, urime! Ta ne bëjmë i gjohë më t'je i kërës. E para unë, e para unë! Na më pive e unë! Shisano, ku shkon rikja, vize i pozicion, ti nisi den të ndë, që ose ne na... Se unë të ndryshoj den ty, kur vi më stë. Kjo logikë, shko rikja, bëjtë që dushme. Hai! Shumë e bukur! E si njës! Shumë e bukur! Ai që vjeti pari... Ai që vjeti pari... Tjeti linë kohë që ti ledhe tjere... Kjo e pati! Boni një dëbrim që na jetë neve më sugjerojnë... Ai që e bëjnë një pari! Po mos u futi pari me nuk... O, Gaciano! Vitëm shtyj cik më në që kemi në... Po, shumë mirë, shumë mirë! Mu me një ide në kokë, po. Shme shko e Albin, Albin. Të ushtari pa njërë. Ne që ka të nejtë. Ne të bo selfie. Hajde, dalim shtë. E, po përnë që një gjë? Po s'ka lidhë, kësë kulturë është. Kësë kulturë është. Imaginome ta...